Në 136 vjetorin e çeljes së shkollës së parë shqipe, u ekspozua në muzeun kombëtar të arsimit në Korçë 30 objekte dhe letërkëmbime të mësuesve të parë të shqipes. Sende personale si orë, bastun, si gjade, por mbi të gjitha dokumentet të themeluesve, ja kanë dhuruar muzeut pasardhësit e tyre. Janë letra të shkruara nga themelues, kontribues, mësues, nga Jovan Kosturi, Parashevi Qiriazi, Gjergj Qiriazi. Një pjesë e tyre kanë qënë në arkiv dhe janë sjellë falë Niko Kotheri, si cili ka qënë ish përgjesi i muzeut të arsimit, dërsa një pjesë tjetër, duke përfshirë këtu dhe sendet personale të këtyre personaliteteve, janë dhuruar prej pasardhësve të tyre. Do të qëndroj hapur për disa ditë, pas e këto do të rikthehen përsëri tek arkivi i muzeut. Unë sot bëhem shumë nostalgjik, sepse koincidon me atë që klasën e parë fillorun e kanë filluar këtu. Është një ditë kresi veçantë, uroj 7 marsin gjithëve. Profesor në mësusit është shumë nderuar dhe sot u hap dhe një mini ekspozitë e re ku materialit të reja pasuruan këtë shkollë dhe është kënaqësi e veçantë që njerëzit vinë dhe gjenë kënaqësi në këtë shkollë ku është shkolla e parë shqipe. Kjo ekspozitë u dedikohet personaliteteve të shquara të dy shkollave të para kombëtare që u hapën në qytetin e Korçës në fundin e shekullit të 19 të mësuesve dhe nxënësve nga mësonjëtora e parë shqipe dhe mësonjëtoria e vashave.